Kanë votuar pra ngritjes së këtij komisioni 108 deputet. Me miratimin në kuvend të ngritjes së komisionit për reformën zgjedhore, pritet i hapet rrugë një tjetër diskutimi politik. Në një intervistë para dy CNN, analisti Afrim Krasniqi thekson se pjesë e diskutimeve duhet të bëhen edhe propozimet që vijnë nga aktorë të tjerë të shoqërisë. Jo në modelin e marrëveshjes vitit 2020, ku palët u mbyllën me një marrëveshje dhe na thanë publik ky është teksti, të cilën vetë ato shkelën, por duhet jetë një draft në çdo rast që diskutohet në publik me grupet e interesit, me institucionet përkatëse, me shoqinë civile dhe që reflekton opinionet e Komisionit Venecës, vendimet e gjykatës kryetuese, praktikat e mira zgjedhore dhe përvojën tonë dhe mësimet që ne kemi nxjerrë nga zgjedhjet e fundit parlamentare dhe lokale. Për ish-kryetaren e KQZ-s Lefteri Eluzi i penges për një proces të hapur dhe gjithëpërfshirës, përbën koha e shkurtër që i lihet komisioneve. Ajo që un kam thënë gjithmonë është që komisionet zgjedhore pranë parlamentit ngrihen në një periudhë kohë shumë të shkurtër, pra nuk kishte arsye të krijojë një komision kaq vonë, duhet të shkruar më herët. Në rast se gjërat apo objekti punës së tyre kanë ndryshime të cilat do t'i referojnë këtyre zgjedhjeve që do të vinë, atëherë për mua është një kohë shumë e shkurtër. Në këndvështrimin e saj, diskutimet për reformën zgjedhore duhet të qëndrojnë larg interesave elektorale afat shkurtra. Unë them që duke pasur parasysh që ka problematika të ngritura edhe nga OSB Odiri, ka dhe probleme vetë nga partitë politike të ngritura, unë nuk do ta lidhja asnjëherë ngritjen e Komisionit Reformës Zgjedhore me zgjedhjet. Do të doja që Komisioni Reformës Zgjedhore një herë e mirë të merrte kohën e vet dhe të zgjidhte të gjithë problematikat, po pa u penguar në elementin kohë, që po më vin zgjedhjet dhe më duhet ta mbyll të komision sa më shpejt. Vullneti politik, sipas Krasniqit, është qelësi për realizimin e një reforme të thellë. Shqiptarët sot duan din, a do vazhdojmë prapë me administrim partiak? Të jemi prapë vendi vetëm në Europë ku komisionerët militant vendosin për votën tonë dhe administrojnë? A do vazhdojmë prapë me një sistem me dy parti që pamundson konkurrentët e pavarur dhe konkurrentët e tretë? A do vazhdojmë prapë me shifra milionash dhe i kategoritë caktuar që dirigjon zgjedhjet dhe kontrollon bashkitë e bregdetit në zgjedhjet lokale dhe shumicat parlamentare në zgjedhjet parlamentare? A do vazhdojmë prapë ta përdorim shtetin për fushat? Këto janë pyetje që marrin përgjigje për 5 minuta nëse ka vullnet politik. Komisioni për reformën zgjedhore me gjas do të shtyhet për sesionin e ardhshëm parlamentar, pasi aktualisht ai ka afat deri më 10 gusht.